Në një intervjist realizuar në televizionin në gjuën Macedona se njës vesti, kryetari komunës e Gostivarit, Nevzat Bejta, vëzat njerit edhe nën kryetari bashkimi demokratik për integrimi pyëtur e zjedhjës së presidentit të shtetit, në pyëtjën së një pjesë ma dhe funksionarve të vëmëro du për mënes qeveritare për krajnë presidentin aktual të Republikës së Macedonis Gjorgje Ivanov dhe është më se qartë sa e do tjetë kandidat për president Bejta, tha. A e është kandidati një partije politike kurse presidenti duhet të jetë president i të gjithë qytetarve do të qëtë i pranuashëm nga shqiptarët, aj president do të qëtë jo legjitim të këtë populanta shqiptare, pra duhet që dhe gjithë partit politike për marë parasysh Macedona sa për shqiptare, kër i kandidojnë kandidatet e tyre duhe të bënë analizat të këtë gjithë qytetarët, se a është i pranuashëm nga të gjithë qytetarët veç anërish nga shqiptarët. Nëse nuk është i pranuashëm nga shumica e shqiptarëve, aj president nuk është presidenti shtetit, por presidenti një partije politike, tha Bejta. Ndërka me vendimin e pëdëshës për të garuar me kandidat në zjedhet prezidenciale, Bejta tha se ës kandidat për president të shtetit kur para ko e din se nuk do të fitojnë në zgjidhje presidenciale ne dëshirojmë që të kemi kandidat për president i pranuar nga të gjithë qytetar që jetojnë në shtetin ton ne nuk jemi si partitë tjera politike që të bëjmë tallje dhe eksperimente me votuesit an Qëndrimi jonë si BDI ishte të kemi kandidat konsensual që të jetë i pranueshëm nga të gjithë qytetar të cilët jetojnë në shtetin ton theksoi Nezat beta.